Ajo skena që unë pash me një person që i thoshte live në intervistë Duros që donë të përzinte, ishte skandaloze. Dhe më thënë, e që e të mërshme, pavarësish, po tjetë shefi i OKB-së dhe tjetë, pavarësish rezultateve, pavarësish karakteri, pavarësish mënyrë se si mund tjetë sjellë, sepse nuk e di fare, se nuk do të tynë meritat e Durrës atje, ajo ishe amatoreske dhe nuk i bën nder ati klubit në cilin Durrë ishe atje. Pra, duhe gjetur një mënyrë dhe një tjetër. Pra, unë e shikoj gabim nga klubi këtë menaxhim të saj situatës. A i personi pasaj, unë nuk e di se çfarë ishte, sepse ju e dini më mirë. A i personi është shef i sigurisë. Dhe shkepa që të bëjnë një janë të bajtër sigurinë në kërështë, e jo përse e kaluku të kërështë e trajnerit të trajnerit. Me të vërtet të konsiderot një skandal që ka të ndodhështë në fotografi që vështë shkapërim që të majhë të klubi, por edhe të regon mentalitetin e një klubi. Kështu që është një gabim që nuk falë. Dhe mediat kosovare, skandale kanë quajtur, nuk e se kanë bështetur. Ok, që qatë falenderojmë shumë? A, Manush, se ekipi bledë shkambit ishte në vend parë, në të mirë. Në të tretë parë. Të përshëndesim, Qeqa. Edhe të presim si gjithmonë të Tiranë. Të po thoje, Jimin? Ekipi bledi ishte në vend parë edhe shkojnë vend tretë me një umbje që bërë, edhe ka dhe dy ndeshje. Mund dilë të kampionat. Kjenë djekë vratin Kosovar, pra dhe... Po pa tjetër, edhe ajo se... Ajo ndryrja për Durrën, është quajtur skandal në Kosovë. E dime, dime.